Mundet? Para se fillojmë një kërkesë për një shkëllullën, ishë një fliktuese. Gjatë. Herë tjera. Po, heshëm o. Dalën si me thonë darësë. A ba dajnë? Jo be heshëm atë që s'din të qizojnë ato. Më falë, dhe se të qizoj, yes. Gati? Da unë një të shiriri në gjatë. Gati? Po. Atëherë të nderuara media, mirë se erdhët në këtë briefing që po e realizojmë tashmë çdo muaj. Siç e dim, kemi kryetarin e komunës së Tetovës, janë edhe shefat e sektorëve, të cilët do të përgjigjen në pyetjeve tuaja. E kam theksuar disa herë, por do e theksoj edhe sot, për pyetjet të cilat ndoshta do kërkojnë më shumë detaje, mund t'i dërgoni edhe përmes emaili që të informoheni më në detaje. Mos të zjasë më tepër edhe përgjigje, nëse ka shefat e sektorëve diçka për të përgjigjur, mund ta ndrojmë vendi shkaku i mikrofonave, sepse prej atje nuk do dëgjohet te kamera. Kështu që mos e zjas më shumë, ja fjalën kryetarit të komunës së Tetovës, urdhro kryetar. Po edhe unë nuk do e zjas shumë, sepse është takim me gazetare dhe do lëmë më shumë hapësirë gazetarëve, pa bënda një kampanjë për të thënë se çfarë do ne të themi, më shumë do lëmë çfarë duhet të themi, edhe duhet na tregoni. Mund fillojmë me pyetjet? Mund me pyetje drejt për ne. Do të govorite dalje që dalje të sega pošto pominoneli februari Da. është një smrti. Da. Znači, za dolgovите već je pušteno baranje do Trezor, odnosno do Narodna banka, čekame da ni dostavi za izvršnite koji se, znači, su izvršuvanje, zato što i to je del od izveštaja. Isto tako do Ministarstva za financije pušteno oficijalno da dobijeme, pošto opštinata se registrira dolgovite na opštinata vo Ministarstvo za financije. Do 10. Ministarstvo ima, znači, obrska posle 10. da ni dade, znači, sleda nedela će imame posebna konferencija za to. Kryetar, është edhe një polisharit. Më thënë, unë dërgova të të sa më herë, të të së presë, dhe të të tjesh me brona, ishtë mora një përgjit, më thuaj se pagesa është 25%. Dhe nga sa më herë thënë që se nuk realizohat pagesa në vërejtë, në pasë se do përfundërin në qytetarët në përvarës, që i bije dikun dhe 75% e qytetarëve do të përfundërin në përvarës. A i ka dërguar edhe ndërmarrja shari qytetarët në note, dhe pse duhet harxhuar deri te shëndet, dhe a do shkojmë në përvarës. Fillimisht një vërejtje në takim do të herën tjetër të ketë edhe pisa bërmaherit për faqës në takimet me gazetarë. Urnodër. Përshëndetje të gjithëve, sa i përket pjesës dërgesës e qytetarëve në procedurë notariale, ajo është një periudhë kur kena qenë ne bashkë si ndërmarrje me Sabërmajeri, të cilët ju i kanë dërguar ato qytetarët se tuk i kanë kryer obligimet që i kanë pasur ndaj ndërmarrjes Sabërmajeri dhe ndërmarrjes Shari, por ne tani kemi filluar vetëm me vërejtje dhe akoma nuk kemi lishuar padisa jemi prej periudhës kur jemi ndarë dhe përqindja e pagesës të ne kam pritur diku te 65%. Do të thonë tani se një qytetar ka shkuar në nocer tek Sabërmajeri. A shkon edhe te Shari? Jo. Automatik apo? Jo. Nuk shkon, janë me një procedurë, janë të dyja të bashkë, edhe për Sabërmajerin, edhe për... Më thonë, ka pas di periuda, një periudhë që ka fakturu Sabërmajer edhe për Sharin, po, dhe për ato është përgjegjës të bëj pagesën Sabërmajer edhe është dash të ndaj ndërmarrjeve publike. Nga shtatori e këndej, Shari është ndërmarrjen vete dhe ata bëjnë, më thonë, faturimin edhe pagesa bo direkt e Shari. Do e largonin në bëgë Sharin, në bëgët e tonë nga Sabërmajer, për ta kaluar tek Shari, apo keni më shumë besim të ajo kompanisë? Po tash do e përcjellim, nëse më efikase do tjetë më thonë ndërmarrja komunale Shari në realizimin e
pagesave, mund edhe ajo të mendohet si një variant. Për momentin, ende nuk i kemi informatat kompletuara, unë nuk kam ndonjë informat zyrtare nga Sabërmajr se atë që thoni ju se 25% është. Okej, po nëse brenda, vetit këtij viti konstatohet se me gjithë procesin e realizimit të pagesave përsëri te Sabërmajr pagesa është më ulë se sa te Shari, edhe ajo është si një mundësi, si një opsion. Ti komunikatet e fondit të letërë, sidomos letër banëros, adega kompletova, thotë se kunde drejtë të emrave, dhe sidomos të me trashore dhe komisione. Çka do? Është një procedurë që vazhdon konform ligjit. Ne si pushtet lokal kemi qenë dhe vazhdojmë që jemi të interesuar që ky proces dër më të rëndësishmit për komunën e Tetovës të jetë gjithë përfshirës, të jetë konform gjitha procedurave që parasheh ligji, por në anën tjetër çdo pjesëmarrës në këtë proces ka të drejtën e vendimarrjes sa do të jetë ose jo në proces. Sa i përket ndrymit të emrave, unë e kam thënë nga fillimi, nuk dua të paragjikoj se cila do të jenë emrat që do dalin në fund të këtij procesi. Si proces, e përsëris edhe njerë, është procesi e emërtimit të rrugëve. Por disa rrugë që kanë emra, do të ngelin me emra të njëjtë, ose do të ketë ndryshim të emrave, do të vendos vetë komisioni dhe pastaj Këshilli Komunal si organ përgjegjës për emërtimin e rrugëve. Pra, po të kisha paragjikuar se disa rrugë do të emërtohen dhe disa nuk do të emërtohen me emra, po do të ngelin emrat e vjetër, i bie se unë përfshihem në proces. Pra unë si kryetar komune menaxhoj me këtë proces, por organ vendimarrës është Këshilli Komunal ka bërë komisioni ka bërë shpallje dhe i gjithë procesi shkon konform ligjit. Pra, në asnjë moment unë nuk paragjikoj se cili do të jetë rezultati i këtij procesi, ajo që është kërkesa ime dhe gjithë qytetarëve të Tetovës, që në fund të këtij procesi çdo rrugë të ketë emër dhe çdo shtëpi të ketë numër. Sepse edhe ndërlidhur dhe me problematikën paraprake, shumica e qytetarëve ende janë pa adresë. Edhe në letër njoftimet e tyre shkruan pa numër. Po edhe si qytetar komune kemi një përgjegjësi tjetër, sepse emrat që janë aktualisht nuk përkojnë me realitetin e një. Këtu ka edhe përgjegjësi. Po prandaj unë kam marrë përgjegjësinë me atë që kam nisë procesin e emërtimit të rrugëve. Prandaj ka komision, prandaj ka proces të shpalljes publike, do të ketë, propozime nga qytetarët, ata propozime do të shqyrtohen nga komisioni, do të bëj raport komisioni para Këshillit Komunal dhe Këshilli Komunal do të bjerë vendim. Pra, unë mendoj se është forma më demokratike e emërtimit të rrugëve konform ligjit. Dhe nëse Këshilli Komunal, që është nga gjitha përbërjet politike dhe etnike, do të bjerë vendim që një rrugë të ketë një emër, unë mendoj se është proces demokratik. Kryetar, sa keq përdoret politikisht për pikë politike ditore, sepse në fillim ishte gjithçka në rregull, formuar komisioni, marrin pjesë gjithë partitë politike, ndërkohë që po përflasjet filluan më vonë dhe më vetëm në ndryshimi se ndoshta mund do një rrugë klep dhe një më Shqo, unë më vjen keq që LSDM ka marrë një vendim të tillë në Këshillin Komunal të Tetovës, edhe pse realisht nuk janë faktorë që përcaktojnë realizimin e këtij projekti. Interesimi im dhe i Këshillit Komunal ka qenë që edhe ata si përfaqësues të qytetarëve në Këshillin Komunal të jenë pjesë e procesit. Por paragjykimet se duhet të ngelin apo jo disa emra të rrugë, unë mendoj se nuk janë korekte për vetë ligjin që parasheh këtë procedurë dhe për vetë të drejtën e qytetarëve që të vendosin për emërtimin e rrugëve në të cilat ata jetojnë. Pra, në këtë rast, unë mendoj që LSDM Tetovë ka ngelur në të kaluarën
që do shta kanë pasur beneficione si grup politik që ka dal nga Partia Komuniste e Maqedonisë, po unë mendoj se Maqedonia tani më edhe tetova është në një kohë tjetër dhe duhet këtë kohë ta respektojnë. Të respektohet ligji, të respektohet procedura që parashë ligji dhe të respektohet vullneti i qytetarëve që ka dal nga zgjedhjet e fundit të Këshillit Komunal të Tetovës. Tash janë procedura ligjore, nuk kam informata se si do të rrjedhin procedurat. Më thonë, ne do të shkojmë bazë të ligjit, afati parashtresës propozimeve dhe pastaj komisioni do vazhdojmë më të tjerë. Дали će promjeni nešto u работната група за именување на улиците, што се само најавили ќе се повлече од истата група? Како ќе продолжи? Ne. Znači, работната група može polnopravno da odlučuva, zato što ima mnozinstvo na členovi, sve dodeka procesete vo ramkite na zakonat i ustavot će продолжи. Ne sakam už jednaš da se politizira zato što, rekov, ja sam interesiran da Tetovo ima, sekoj građani vo Tetovo da ima ulica, sekoj ulica da ima ime i sekoja kuća da ima broj. Këto lidhe me përmirësimin e kushteve të tregu ligjor. Dhe sa kemi vërejt ditëve të njëjtë, aty në thonë krijohet pak më poshtë se tregu ligjor, do të thonë shiten shpencë, kafsh, po ashtu do të thonë ka ankesa që ndërmarrin dhe përveç asaj zonë trotuare. Do merrin ndonjë masë Në thonë ajo që ka qenë qëndrimi jonë që një ditë në javë të mundsojmë qytetarëve që problemet e tyre bujqësore, elektorale të mund t'i shesin në Tetov, pa ndonjë ngarkesë të caktuar, pa ndonjë pengesë të caktuar. Unë për herë të parë ndëgjoj si ankesë që ka edhe kështu probleme dhe ankesa nga qytetarët, por në këtë rast nuk është komuna ajo që përcakton, më thonë, se çfarë produkte shiten në qytet. Më thonë, ne si qëndrime kemi që rrugët dhe trotuarët të cilat janë përgjegjësi për komunës Tetovës, një ditë në javë të mund të shfrytëzohen që qytetarët i shesin produktet e tyre. Por ka institucione tjera, në këtë rast është Agjencioni Shtetëror i Veterinës, i cili duhet të kontrollojë se kushtet të cilat shiten këto shpencë a janë ata që i kërkon ligji dhe ata shpencë a janë, më thonë, që i plotësojnë kushtet për të shitur në treg. Aty nuk kuptohet sa është tregu gjelbër apo tregu i shpenzë. Jo, do thonë nuk flasim edhe një herë, nuk flasim për treg, ne flasim për mundësi që është dhënë qytetarëve që të shfrytëzojnë hapësirat publike në Tetov për të shitur produktet e tyre. Por pjesa tjetër është përgjegjësia e institucioneve tjera. Pra është pjesë e përgjegjësisë së inspektoratit të tregut, inspektoratit të veterinës, më thonë janë institucione tjera të cilët kontrollojnë që shitja e këtyre produkteve bëhet në bazë të ligjit. Pra ne si komunë nuk kemi përgjegjësi dhe nuk kemi të drejtë që të intervenojmë me inspektoratin komunal, të intervenojmë se produktet të cilat i shesen a janë konform ligjit. Nuk është përgjegjësia jo, nuk është mundësi që nuk kemi ne mundësi ligjore që të... Po sigurisht që, sigurisht që ne si komunë, për shkak se veshmo e kemi si informat, kemi mundësi që inspektorati komunal, bashkë me inspektorate tjera, të dalë dita nejtë edhe të kontrollojë edhe këtë aspekt, sepse kemi dalë. Më thonë, ditët tjera kemi dalë në bashkëpunim me inspektoratin e tregut, me drejtorinë e hyrave publike, me policinë dhe kemi dalë, kemi kontrollu, më thonë, shfrytëzimin e hapësirave publike. Në këtë rast do të kërkojmë nga inspektorati që nga heqja e radhës të dalin me një, më thonë, aksion të koordinuar me gjitha inspektoratet tjera që të kontrollojnë se a ka ndonjë shkelje të ligjit. Pse hoqi do inspektorati nga ish tregu atje? Vazhdojnë të mbledhën holla. Mo informatat unë i kam se nuk mbledhin të hodhat, është... Nëse mund të bëjmë pak lidhet me këto. Okej, do vazhdojmë. Lidhet pak me pyetjet e kolegëve. Programi tuaj qëndron në përgjithësi se kemi bërë krimin e tregjeve të reja komunale për tregtarët prej Tetovës dhe rrethinës të cilat mund të shkojnë në kontrole të përgjithshme.
Tash ne kemi realisht problem me funksionimin e tregut aktual. Për momentin me tregun aktual menaxhon ndërmarrja komunale e Tetovës, por për shkak të dukurive të cilat ende ne nuk mund të vendojmë në sistem të shitjes së produkteve dhe jashtë hapësirave të tregut, nuk ka ndonjë interesim nga operator privat që pjesë tjera të mund të ofrojnë për menaxhim si treg i Djelbërt, për më shumë që edhe është si dukuri që në shumë pjesë të qytetit në lokacione më të vogla veç funksionojnë si tregje të Djelbërta ku shiten produkte bujqësore, kryesisht pemë dhe perime. Kështu që për momentin nuk kemi pasur ndonjë kërkesë nga ndonjë operator privat për të menaxhuar me ndonjë hapësirë si tregi Djelbërt, sa i përket ndërmarrjes komunale, unë do kisha thonë me fjalë popullore nuk ja vlen bara Tiranë. Domethënë edhe tregu aktual nuk i plotson kushtet për të qenë efikas në funksionimin e tij. Pra, harxhimet që i kemi për menaxhim me tregun dhe të hirat që i kemi nga tregu nuk i mbulojnë pra harxhimet që i kemi. Të hirat që i kemi nuk i mbulojnë harxhimet. Prandaj si ndërmarrje komunale nuk ka ndonjë llogari për të zgjeruar veprimtarinë e saj, nga privatët nuk kemi pasur ndonjë kërkesë. Janë një mundësi që ftesë, do thonë gjithë aty në operatorëve privat që e shohin si një mundësi komunet e Tetovës është e gashme që këtë si përgjegjësi publike tua përcjell në një marrëveshje për partneritet privat publik. Kryetar, paramemoruat bashkë me Doshkovskin se lejonat të fillojnë një aksion pas të paktën kryetarëve të qytetit, ndërkohë që ditën e djeshme, por ditën e sotme vazhdon e njëjta. Nuk fusen as stacione autobusësh as hyrjedalje të pallateve, vazhdon bllokimi i njëjtë, ndërsa policia nuk shohin detajët të komunikacionit. Fillimisht edhe përsëri edhe një vërejtje për ne, do duhet nga takimi i radhës të jetë prezent këtu edhe komandanti i stacionit, nëse është nuk është. Komandanti i stacionit përgjithshëm të policisë që për këtë çështje do duhet ai të referoj. Sa i përket kësaj do duhet të drejtohemi ne, nga ky takim do i drejtohem kryeshefit të sektorit për punë brendshme Tetovë të shohë se deri ku është plani operativ të cilin ai duhet ta përgatit për të vepruar në drejtim të instruksioneve që i dha vetë ministri. Do nuk kam edhe unë informatë sa është bërë ai plan operativ dhe prej kur do të nisë implementimi i tij. Po sot do të kërkoj zyrtarisht një, do thonë deri te sektori që të shohë se deri ku është implementimi i kërkesës së vetë ministrit për të rregulluar komunikacionin Tetovë. Shojnë se dyqanet kanë ankesa shkak të lartësisë. A do him a nuk him? A do him të tema, thaj mos him, të shqipjet him. Okej. Shqyqo, në Boris Ketriç, unë po shoh që po tentohet të krijohet një temë që nuk qëndron, sepse ata lokale të cilat ankohen, shfrytëzojnë hapësira publike. Pra, aty ku do vi fundi trotuarit që është para pa, nuk është fillimi pronës private. Po edhe më tutje ka pronë publike. Dhe është e drejtë e komunës se si do e rregulloj atë pjesë të pronës publike. Në këtë rast, për shkak se tradicionalisht ato pjesë, ato hapësira janë shfrytëzuar si terasa për lokalet, përsëri lokalet nëse do duan t'i shfrytëzojnë, do duhet të aplikojnë deri në komunë për të marrë leje për të shfrytëzuar hapësirat publike si terasa të hapura apo të mbyllura. Nga momenti kur ata do të aplikojnë, do të duhet të ofrojnë zgjidhje edhe për hyrje në lokalet e tyre. Pra në këtë rast, në asnjë moment komuna nuk ka dëmtuar asnjë biznes privat dhe në asnjë moment komuna nuk ka bërë ndonjë projekt që nuk është konform asaj që parasheh ligji. Në këtë rast, fatkeqësisht duke mundu me më thonë, senzacionalizëm, ngatrohen edhe definicionet. Plani general, plani detal. Më thonë, ka plan general dhe ka plan detal. Nuk kam dëgjuar se ka plan general detal. Kështu që të sqarojmë pra edhe një herë. Ajo rrugë është në bazë të planit general edhe në bazë të ndryshimeve të planit detal me projekt infrastruktur që ka kaluar në Këshill konform gjitha procedurave. Mund tash për nivel në shumë poshtë rruga krahasim objektet janë në Objektet janë shumë më brenda se sa aty ku janë terasat sot.
Prona private është shumë më brenda se sa. Po do rregullohet, do të thonë nivelizimi do rregullohet se ka mbi 5 metra distancë nga prona publika, do vendosim ta zgjerojmë trotuarin aty. Apo do të bëjmë gjelbrim, është që do e rregullojmë ndërkohë nga momenti kur do të realizohet projekti rrugës. Pra, është pronë publike me cilën menaxhon Komuna e Tetovës. Nëse do të vendosim ne si komunë të menaxhojmë si pronë publike, si trotuar gjelbrim, ashtu do e rregullojmë. Nëse bizneset private janë të interesuar të marrin terasa në atë pronë publike, atëherë ata do të duhet të ofrojnë zgjidhje për qasje në pronat e tyre, pra në këtë rast edhe për shfrytëzimin të pronës publike. Pra, nuk ka ndonjë kontest sa i përket kësaj pjese, sepse edhe po të ishte, më thonë, opsioni i mëhershëm, edhe aty ka pas deznivelim, më thonë, nuk ka qenë ajo pjesë e rash. Po është reguluar me mënyra të ndryshme, është reguluar me shkalla, apo me pjerëci që është dhonë tokës, më thonë, janë mundësit cilat regulohet ajo. Prandaj edhe njerë po e sqaroj. Nëse do mbetet pronë publike, trotuar apo gjelbrim, do e regulojmë ne. Nëse biznese do kërkojnë të shfrytëzojnë si terasa, ata do të ofrojnë zgjidhje se si do ta rregullojnë atë pjesë nga trotuari të futen në pronat e tyre. Pra, në këtë rast nuk është prona private në kufit e asaj që prezantohet. Pra, prona private është shumë më brenda, dikun më shumë se 5-6 metra më brenda se aty ku ne e kemi rregullu atë trotuar. Pra, ato fatkeqësisht, pra, këtë rast fatkeqësisht për ata, fatmirësisht për ne, që ka pronë publike të cilën ne vendosim si do të rregullojmë. Por përsëri, ne nuk jemi të interesuar për të dëmtuar ata. Ne jemi të interesuar që t'ju japim atyre shfrytëzim të asaj pjese si teras që është e mundur ta shfrytëzojnë, sepse edhe ajo rrugë bëhet në interes të bizneseve, nuk bëhet në dëmtim të interesit të tyre. Dhe kur do të realizohet si projekt, unë besoj që të parët ata që do të na falenderojnë si komunë, ashtu si në Strashopinxhur që kishte shumë ankesa, po pastaj vetë lokale dolën dhe na falenderuan se si u realizoi projekt. Nga precipeti jam vendosur dhe disa baraka. Sa do jetë numri për gjithë tyre, kush menaxhon dhe sa do qëndrojnë? Po, më thonë ka një operator privat që ka kërkuar për periodat të caktuara të vitit të instalohen ata baraka, bëhet fjalë për, më thonë, vitin e ri, 8 marsin kur kryesisht vendohen, më thonë, ashtu baraka për shitje të luleve dhe periudhën e verës, më thonë, kur vinë mërgjimtarët. Për momentin ka kërkesë për ato 10 baraka që janë, dhe ne kemi vlerësuar se këtë periudhë që e përmenda është mirë që aty të ketë më shumë aktivitete dhe shërbime për qytetarët, veçanërisht për 8 marsin ku kryesisht sheshi shfrytëzohet për shitje të luleve, edhe periudhën e verës kur vinë mërgjimtarët dhe kur kërkojnë të ketë më shumë oferta në sheshin e Tetovës, sepse ajo shfrytëzohet si qendër ku dalin edhe mërgjimtarët edhe qytetarët tjerë. За унгарскиот кредит, дали е познато повеќе пристигнат парите и кога и како ќе почне процедурата за стариот водоводен систем, кој што е проект, да речемо, за сите граѓани битен, за да се подобри водоснабдувањето. Дали има некои рокови, кога ќе стигнат парите, дали ќе се отвори тендер за тоа и како ќе? Значи, информацијата се дека се стигнати парите. Ние аплицирахме за повикот на владата за 2024 година, каде се добиени неколку проекти кои веќе сите процедури се завршени и склучени договорите. И согласно договорите треба да се почнат постапките. Едно од тие значи проекти е и главниот цевковод од филтер станицата над село Лисец до базенот над градот Тетово. Таму и во други прилики имам објаснато дека пола од тој проект ќе се реализира со овој кредит, со парите од овој кредит, за кој веќе се завршени сите процедури и која ќе се подобрат временските услови, операторот кој го има добиено, тендерот ќе треба да излезе на терен и да ги почне градежните работи, а во другиот дел е во рамките на Министерството. Веќе имаме добиено грант од Министерството за животна средина за другиот дел од цевководот.
другите три проекти за 2024 година е дистрибутивната водоводна мрежа за населбата Вон Вардарска и првата фаза од училиштето, средното училиште текстилно, што се знае по народот. И веќе се склучени договорите и веќе секој момент треба да почнат процедурите, нели, градежните работи. Во 2025 година веќе со неколку проекти имаме аплицирано, е фазата, значи во тек е фазата за аплицирање и за други проекти, до крај на март ќе, нели, или до дали куриște faza aplicării. Coști. Elmeia coști. Dare pesmet, dare fund mars, dar pe pesmet priliște. Do thonë do 15 april e periodat na apliciranje. Ние вече сме аплицирани до крај на март ќе ги завршиме, значи, сите процедури за аплицирање за средствата кои се доделени за општина Тетова, тоа е околу 11,5 милиони евра. Дали може еден коментар во општинските работи за изјавата на Алија Хмитов дека ако биде одобрен законот за јазици, нема да има избори, нема да може да се постават избирачки кутии. Нема политички. Прво, не би сакал значи времето и местото да го злоупотребам за такви, да не кажам клупави, туку нелогични работи. Ако треба, ќе пуштите до партијата и до коалицијата и ќе ви одговорат писмено. Да далим para comună în bas sau. Да декларат на фондот това се датијат детаји на шефи секторите на курс да vendosën në makuar në klaudjatos. E kemi të shërë në sektor. Hajde, shefi sektorit. Kaluan një qitë, gjithë ka 13 muaj, shka ka përfundu të enderi dhe nuk mund tjetë të gjithë makuar. Dhe ato vendosën shpyllat e reja. Shpyllat me Vonesat për shumë shkaqe janë bërë për disa shkaqe objektive dhe subjektive edhe për të operatorit. Edhe ishim kontakte javën e kalume, shkaku i mjetëve që ata u ankoshin nuk e di çfarë. Këtë javë na premtuan se në pjesën e parë, domethënë në pjesën elektronike e kanë vendosur krejt, tash kanë mbetur vetëm ka shtyllat e këtine semaforëve që janë ansor, domethënë për këmsorë që janë. Këta portalet vetë që janë venduar. Domethënë si portale llogaritën ata, jo si konzolla që është, ajo pjesa kryesore që u bë pak më herët buj për ata. Besoj që brenda javës, kësaj javës do vendohen edhe shtyllat e vogla të semaforëve. Mund ta jo vetëm pak, ta sqarojmë se herën tjetër nuk i kisha informatat e kompletuara, këto është përgjithësi, nëse e ka kontratën ose mund ta sigurojmë kontratën, edhe të sqarojmë se gjitha, më thonë, instalimi atyre semaforëve është bërë në bazë të kontratës. Më thonë, nuk ka ndonjë, më thonë, në tender gjithçka që është kërku është në fazë të realizimit. Pra, të e merë susta për këmësorë, që janë të gjithë ishin në parapan tender realisht. Qata që janë në paramas janë, du jepet dhe do shifet se aje më thonë, kur do shot përdorim, po. Në fund, do më thonë, kur do kryet situacioni i fundit. Më thonë, do dalim edhe me atë tenderin, më thonë, kërkesa që kanë qenë aty, edhe do i kontrollojmë, do bëjmë një inspektim publik. Po, kërkoj falje se herën tjetër nuk i kam pas informatat edhe mendova se ka ndonjë, po, kur i shqyqon kontrata se çfarë parashe, jemi brenda kontratës. Përse nuk e nuk e fase, kur do vendosë? Shpresojmë na këta ditë të vendosë. Kur? Ashtë mos jem... Për bajrama, do kemi si semafor. Besoj që javën tjetër, unë besoj që duhet edhe të kaloj edhe pjesa e ciklit, do më thonë caktohet edhe cikli, po zgjatja jemi të folë. Do më thonë nuk bisedojmë për ata, do vendosin shtyllat ajo. Ashtu të paktën na premtuan. Nga realizues. Tash këtu për shkak se përmendi përgjegjësi sektorit ka pas vonesa në pagesë. Pagesa e kërkuar është realizuar dhe ai tash ka obligim që të veprojë në bazë të kërkesës tonë. Nëse brenda javës nuk vepron, atëherë ne do të shohim mundësitë ligjore të realizimit të kontratës. Pra do shkojmë atëherë me forma tjera. Deri tash nuk kemi shkuar me forma të detyrueshme që i parashe kontrata, po kemi shkuar në bazë të marrëveshjes. Për shkak se edhe ai ka pasur të drejtë në atë që ka kërkuar
më thonë, mjetet të lëshohen konform kontratës edhe kontratave paraprake, në gjithë mënyrë, se që bëjmë një pjesë të pagesës dhe ai tash ka obligim që t'i realizoj. Nëse brenda javës nuk kemi diçka konkrete, ne nga java tjetër mund të nisim edhe procedura të realizimit kontratës konformiti. Keni përmend një program revitalizimin e Rabatit Probatit që edhe aty kemi parë. Ka dhe një plan ose? Po mirë që e lexoni programin, i bie se duhet me bë program edhe këtë mandat, edhe këto zgjedhje. Patjetër që Arabati është i rëndësishëm për komunën e Tetovës, por fatkeqësisht Arabati ka çështje konteste pronësore juridike. Një pjesë e objekteve brenda Arabatit janë në proces gjyqësor, ku ka pretendime kompania Tetex që ka, domethënë, flet pronësi, dhe në pjesën tjetër është Basia Islame e Maqedonisë. Kështu që derisa nuk zgjedhet ky kontest gjyqësor, ne si komunë nuk kemi mundësi që të veprojmë aty. Nga momenti kur do të dihet se kush është pronari i atij kompleksi, ne jemi të gatshëm dhe jemi të interesuar që të veprojmë dhe në bashkëpunim me pronarin të revitalizojmë të njëjtin edhe të vendojmë në funksion të qytetarëve. Kur jemi të premtimeve dhe një aktivita tjera, është përmendet ndërtimi i urës Kazazve dhe urës së Safit. Punën e Safit dëgjum se domethënë do e financojë komuna e Konjës, ndërkaq me urën, si që ura domethënë është ndërtuar para vitit 2013. Çfarë keni? Më thonë, për këto projekte jemi në bashkëpunim me dy komuna të mëdha të Turqisë, me komunën e Konjës dhe me komunën e Stambollit. Nga komuna e Stambollit kanë ardhur një grup ekspertësh që kanë bërë vlerësimin e terrenit dhe janë duke përgatit projekt edhe për Saad Kullën, edhe për pjesën e rregullimit të shtratit të lumit e Xhamia e Larme. Propozimi i tyre ishte që për ne ishte i pranueshëm dhe i logjikshëm, ishte që në vend të urës së Kazazve, sepse për të ndërtuar urën e Kazazve duhet ta prishim urën aktuale. Ata nuk bëjnë zhvendosje, të njëjtës për të improvizuar një urë të njëjtë krahas urës ekzistuese, dhe propozuan që në vend të saj të bëjmë projekt për ndërtimin e urës tjetër ekzistuese që ka qenë afër hamamit të qytetit. Dhe për momentin jemi duke punuar në vend të urës së Kazazve, jemi duke punuar për ndërtimin apo rindërtimin e urës së Gurit që ka ekzistuar mbi hamamin të qytetit dhe do të për ne ishte më e pranueshme dhe vazhdojmë me këtë projekt në bashkëpunim me komunën e Stambollit. Ekspert nga komuna e Stambollit e kanë vlerësuar situatën në terren dhe punojnë në përpirimin e projektit. Një problem tjetër, që është përmendur edhe Këshilli Komunal për Paralajmërimin e Figurencës, vazhdon të mbetet mungesja e stafit profesionist në shkolla, psikolog, defektolog. Ka dhe një plan për punësime aty ose si qëndron? Janë probleme që janë të akumuluara ndër vite. Komuna e Tetovës edhe më herët, por veçanërisht në mandatin dikun të 3 vjeçar të qeverisjes time në krye të komunës, në do kësha thonë qeverisje me një qeverisje tjetër në pushtetin qendror, nuk kemi marrë gati se as një pëlqim, as në shkolla dhe as në qerdhe. Duhet të vi kjo qeveri që në qerdhet na jap ata pëlqime që i morëm gati 50 pëlqime dhe në shkolla ja dhe një informat për opinionin që me 7 mars do të ndahen 70 vendime për të punësuarit në shkolla fillore. E njëjtë u realizua për shkollat e mesme, dhe faza tjetër do tjetë që në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit të gjejmë zgjidhje edhe për kuadrin profesional. Kërkesa është dërguar në Ministrinë të Arsimit, është duke u shqyrtuar, por duhet të kemi parasysh që kjo paraqet ngarkesë të buxhetit edhe duhet të gjejmë edhe mënyrë për finansimin e këtyre punësimeve, të cilat po them edhe një herë, po të ishin bërë në mënyrë permanente, shumë më lehtë do të kishin për buxhetin e qeverisë, buxhetin e shtetit, se sa për një moment dikun 35 punësime të bëhen në kuadër të shkollave si kuadër profesional. Sidoqoftë, Ministria parimisht është dakorduar se
ka nevojë dhe jemi duke shqyrtuar mënyrën se si e njëjta të realizohet. Ne si komunë kemi treguar gatishmëri që nëse janë aspektet fiskale, financiare, që edhe komuna të marrë pjesë në finansimin e këtyre, të punësuarve, po edhe njerë po e përsëris që jemi hap pas hapi duke i zgjidhur gjithë ata probleme në arsim, shkollat fillore dhe të mesme.